shkullat e jasharëve i hapen dyert për mysafir. E vetë zoti shtëpis, Rifati doli për t'i pritur ata. Vetë se krye mysafiri Ramush Haradinaj, që nga larg nisi për shëndetit për një koqirin. O, Bacarin! A jetë ku aj? Ani, mirë si u gjoj. Arsua e vizitës mori kuptimin e saj, tek pas hyris në kull. Prime, përgjësia ty edhe marë gjithë me këta shka e orë, për dhe gjithë kompit shqiptor për të sjanë. Ramush Haradinaj ishë shruar nga Fatmi Limaj dhe deputetet e AK-s hymë brenda. Por jashtë po i priste një numër i madh njerëzve, përfshirë këto kryetarët e komunave nga kjo parti së bashku me asambleistët. Këtu kujtua sakrifica e madhe e jasharëve. Në vigjiljet pavarësisë Kosovës, pra përjetojnë pavarësisë, jemi aty ku ka ndodhë kthesha jonë. Kthesha historike, e lirisë tonë, kthesha e shqiptarëve, në prekazin legendar, ku pushon komandanti legendar Adem Jashari. Madje nga prekazi i uruan edhe qytetarët e Kosovës. Urime gjithë qytetarëve të Kosovës, të janë themelet e lirisë dhe pavarësisë të Kosovës. Për përvjetorin e 16 të pavarësisë të Kosovës, dikush ja bëri seftë e prekazit. Kemi nderimin s'pare të vim pranë vërrezat të herojve, familjes Jashari, dhe gjithashtu do të tëtë nga komunës veçanët për hertë partë, komunës veçanët mërpijës. Dhe përfundimisht i urojmë gjithë shqiptarë ku do se janë 17 shkurtën ditën e pavarësisë. Përveç politikanëve, prekazin e vizituan edhe nxënësit e shumë shkollave.